Kur në i themi Zotit faleminderit, neve po bëjmë asnjë gjë tjetër, thjesht po japim vendin që Zoti meriton. Në gjithçka, thotë. Në gjithçka falenderoni, sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Po unë personalisht vetë them, lutu kot. Zoti i ka heq vizën kësaj, ka vënë kryq të kuq. Nuk pranohet kjo lutje. Në fakt, ajo çfarë po ndodh është që unë i kam vënë vetë kryq. A se Zoti zgjedh që kurrë mos të përgjigjet asaj lutje. Por besimi dhe dyshimi ose nuk e di si mund ta them, energjia, puna që unë i vendosem për atë lutje, a është e mjaftueshme? Apo i fusim një publicitet si punë e lajmeve ose filmit, që në mes filmit i fut një 20 sekonda publicitetat. Edhe ne, sa për të çfokusuar nga shqetësimet, nga puna jonë, i fusim një publicitet 20 sekondë si lutje Zot. Apo i japim kohën që meriton dhe publiciteti dhe këto reklamat 20 sekondë që janë për shqetësimet dhe për problemet që neve i zhvendosim. Unë jam fajtori i parë. Zoti na gjithashtu na udhëzon që ne të lutemi për paqe në kohë frike. Tek Filipianët, kapitulli 4, vargjet 6 dhe 7 thuhet: "Mos u shqetësoni për asgjë." Gjithë secili prej nesh thot: "Ti s'je në terezi." Mos u shqetësoni për asgjë. A e kemi ne këtë lloj mendësie në mendjen tonë, në marrëdhënien tonë me Zotin? Koha që neve shpenzojmë në lutje tregon, më falni që po e them këtë, po është dhe për veten time, tregon se sa të maturuar neve jemi në Zotin.